Jemi rikthyer në studio, ashtu sikur se prezantova pak më parë me mua është bashkuar gazetare Vizion Plus Gerta Banushi. Përshëndetje dhe mirëmëngjes Gerta, faleminderit që u rikteve në 7:05. Mirë, ndalemi fillimisht tek samiti virtual i Zagrebit, i cili u mbaj ditën e dieshme, cilat kanë qenë deklaratat që ka prodhuar apo angazhimet që ka marrë sërish ky samit. Ishte një samit i cili duhet të zhvillojë në Zagreb, siç ishte planifikuar, por për shkak të COVID-19 u zhvillua virtualisht, zgjati mbi 3 orë pasi në këtë samit virtual përveç 27 liderëve të Bashkimit Evropian dhe 6 liderëve të vendeve të Ballkanit Perëndimor, ishte edhe presidenti i Këshillit, kryetaria e Komisionit, edhe përfaqësues të tjerë të Bashkimit Evropian, pra ishte një samit virtual mes shumë krerësh liderësh, në të cilën fokusi kryesor i këtij samiti, i cili u finalizua dhe me një deklaratë të miratuar nga gjithë krerët e vendeve antare, deklarata e Zagrebit, pavarësisht se takimi nuk u zhvillua në Zagreb, ka qenë fokusi i mbështetjes së madhe të Bashkimit Evropian për të 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, kryesisht në fushën e ekonomisë, të energjisë dhe në fusha të tjera, ku bëhet fjalë për një ndihmes ekonomike prej 3.3 miliard euro për këto vende. Në deklaratë nuk thuhet specifikisht se sa përfiton secili shtet nga kjo shumë e madhe, por vetë samiti në vetvete dihej që kishte për qëllim mbështetjen e madhe financiare dhe politike për t'i tërhequr pra vendet e Ballkanit Perëndimor dhe për të treguar akoma më shumë angazhimin e Bashkimit Evropian për të patur këto vende në familjen e madhe të BE-s, pa të cilat funksioni i vendeve funksioni vetë Unionit do të ishte i paplot. Por në deklaratën e Zagrebit nas edhe një moment, nas edhe një rresh nuk flitet për zgjerim, nuk flitet për integrim, pra nuk ishte një samiti fokusuar te zgjerimi, siç mund të ishte ai i hapjes negociatave i muajit mars, samit i cili edhe ai ishte një samit virtual për shkak të pandemisë, ka qenë në kulmin e pandemisë diku në javën e 3 të muajit mars, ku vendos për hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut. Kaloi pa shumë zhurmë, edhe po kaloi pa shumë zhurmë, një eveniment, një ngjarje e pritshme, por nga ana tjetër ishte një eveniment shumë i madh për Shqipërinë dhe për Maqedoninë e Veriut, pasi për disa të herë aplikimin për çeljen e negociatave më në fund u arrit, por një lajm i cili mbeti në hije në ato momente. Shqipëria ishte në javën e 2 të pandemisë dhe ishte diçka e cila nuk mori as pak vëmendje, por pritet hapi i radhës për sa i përket zgjerimit është mbajtja e konferencës së parë ndërqeveritare, ku mbajtja e kësaj konference do jetë starti zyrtarisht i çeljes negociatave për Shqipërinë. Sepse jemi dhe në ditët e Europës. Jemi në javën e Europës. Dhe ajo çka po mendoja ndërkohë që ishte duke folur edhe për çështjen e çeljes së negociatave të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, duket sikur më shumë zhurmë në atë kohë bën deklaratat e Salvinit për Bashkimin Evropian edhe për mbështetjen edhe për ineksistencën në këndvështrimin e tyre, edhe që do të rishikojnë vendimin nëse do të jenë brenda apo jo kësaj strukture, se sa vetë çelja e negociatave të Shqipërisë. Vazhdon akoma të mbetë një pikpyetje e madhe për problemet që vetë në vetvete ka Bashkimi Evropian. Edhe Salvini në kohën kur ishte ministër, por edhe sot dhe ministri i jashtëm i Italisë, edhe kryeministri italian sidomos në periudhën e pandemisë, pa një heshtje të gjatë dhe një reagim të vonuar të institucioneve dhe të vendeve të Bashkimit Evropian për të ndihmuar Italinë, sa vetë kryeministri Giuseppe Conte arriti të thoshte nëse kjo është ndihma që Bashkimi Evropian na ofron, faleminderit, por ne mund t'ja dalim edhe vetëm. Pra, dhe nga njëra anë nëse diskutohet integrimi i vendeve të Ballkanit Perëndimor, nga ana tjetër kemi një Bashkim Evropian që ka
shumë pikpyetje në vetvete dhe të cilat janë ende çështje në tryez, do të ngelen aty për të diskutuar, pandemia i nxori më tepër në pa, apo do të bëj Bashkimi Evropian sikur nuk kanë ekzistuar të probleme dhe të gjithë presin të kaloj periudha e pandemisë për të kthyer në bisedimet e tyre, në diskutimet e tyre normale për çështjet bilaterale apo për çështje të ndryshme që ka vetë Unioni, por koronavirusin ishte një nga arsyet që nxori në pas se si funksionojnë shtetet veçmas, Bashkimi Evropian dhe ndihma që jep qoftë Bashkimi Evropian, qoftë Shtetet e Bashkuara në vende të cilat kanë patur vështirësi dhe kanë patur nevojë për suportin e fuqive të mëdha. Mirë, nëse ndalemi pak tek Greqia, ka bërë përshtypje në këtë situatë ku jemi edhe ku diskutimet janë që çfarë do të ndodhë me punëtorët sezonal në raport me Greqinë, një deklaratë e djeshme e ministrit i jashtëm për një radio ku Shqipëria dhe Greqia do të ulen së shpejtin në tryez për të diskutuar çështjet e ngelura pesull, ku mes tjerave është edhe marrëveshja e famshme. Marrëveshja e famshme detare është disa herë në fakt që ministri i jashtëm grek Nikos Dendhias artikulon uljen sërish në tryezën e bisedimeve për finalizimin e marrëveshjes së detit, pasi Greqia është interesuar jashtëzakonisht për këtë çështje. Ajo ka për të mbyllur një çështje të hapur me Italinë, për çështjen detare, për çështjen e zonës ekskluzive ekonomike, gjithashtu dhe me Egjiptin, dhe e kërkon në mbylljen e kësaj marrëveshjeje sa më shpejt jetë e mundur me Shqipërinë për të arritur për të ushtruar sovranitetin në zgjerimin e ujrave territoriale në detin e Gje, pra aty ku është qëllimi kryesor dhe më i madh i Greqisë në raport me Turqinë dhe për zonën ekskluzive ekonomike të Kipros. Dhe për të arritur këtë, Greqisi duhet patjetër të mbyll ato marrëveshje të cilat i ka pezull, qoftë me Italinë, Egjiptin apo dhe me ujrat territoriale në detin jon me Shqipërinë. Dje në një radio, në radion Real.gr, me drejtorin e kësaj radioje, me një gazetar të njohur në Greqi, zhvilloi një intervistë ku përveç se kërkoi kthimin sërish në tryez të çështjes detit për të mbyllur, për të finalizuar aq sa më shpejt, pasi në Shqipëri tashmë është dihet që pavarësisht se ka patur tentativa të kësaj qeverie për të rifilluar dhe për të përfunduar marrëveshjen e detit, ajo ka mbi 10 vjet, kemi një marrëveshje të vjetër të cilës me sa duket do të i referohet qeveria aktuale, e cila është e njëjta qeveri, mund të themi, e të njëjtës parti që kanë nënshkruar dhe marrëveshjen e detit në atë kohë me ministrin e jashtëm Lulzim Bashan. Por nga ana tjetër, Greqia vazhdon të jetë e fokusuar me Shqipërinë për të zgjidhur çështjen e të drejtave të minoritetit. Është një çështje që e përmendin gjatë gjithë kohës, madje edhe vetë kryeministri grek dje në një takim virtual përpara samitit me vendet e Ballkanit Perëndimor, me atë të partisëve popullore europiane, përmendi të drejtat e njeriu dhe të drejtat pronësore të minoritetit grek në Shqipëri. Ata janë në pritje dhe të bërjes së censusit në Shqipëri për të parë mënyrën e vetë deklarimit të minoritarëve grek në Shqipëri. E kuptoj mirë, nëse do të flasim pak për situatën e Kosovës, por edhe do ta lidhim me samitin e Zagrebit, kishte pritshmëri Kosova për sa i përket çështjes së liberalizimit të vizave nga ky samit, doli është gënjur sërish? Si gjithmonë, ka vite që Bashkimi Evropian... Që në 2012 kanë Ka vite që Bashkimi Evropian nuk po bën asnjë gjë konkrete për Kosovën. Përveç se u diskutua se cili do të ishte ai që do ta përfaqësonte virtualisht Kosovën, si përfundim ishte presidenti Hashim Thaçi, i cili kërkoi dy gjëra në këtë samit. E para, liberalizimi i vizave për Kosovën si vendi më i izoluar në Europë për sa i përket lëvizjes së lirë të qytetarëve, dhe dyta, fakti që Kosova ka plotësuar të gjitha kushtet për të qenë një vend kandidat i bashkimit, vend kandidat për Bashkimin Evropian, dhe sërish presidenti e tha dhe dje në videokonferencën e tij që Kosova është e gatshme për të marrë këtë pozicion të ri në këtë qasje të re në raport me Bashkimin Evropian,
por zhgënjimi është i madh pasi nga samiti i fundit i AI Sofjes midis BE-s dhe Bashkimit Evropian deri më sot për Kosovën, Bashkimi Evropian nuk ka bërë asgjë përveç se ka vendosur Rishtazi, përfaqësuesin e saj të dialogut Kosovë-Serbi dhe konkretisht për Kosovën dhe për Serbinë deri në këto momente për dialogun midis këtyre dy vendeve nuk është bërë asgjë. E kuptoj, mirë. Nëse ndalemi, vazhdojmë të qëndrojmë te situata në Kosovë pas vendimit të gjykatës kushtetuese dhe pas opinionit Komisionit Venecias, janë më të qarta gjërat apo janë ndërlikuar edhe më shumë se është çështje interpretimi edhe se cila palë interpreton si dëshiron? Gjërat nga një ran janë më të qarta, nga ana tjetër janë të gjithë pezull, kemi një moment pezullimi dhe deklaratash, pasi vendimi i gjykatës kushtetuese pezulloi të paktën deri në datë 29 dekretin e presidentit Thaçi, mbetet për të parë se cili do të jetë vendimi i gjykatës kushtetuese pas këtij pezullimi në lidhje me dekretin për formimin e një qeverie të re në Kosovë. Kjo pritet të ndodhë muajin tjetër, ndërkohë në Kosovë vijojnë sondazhet, lëvizjave të vendosje ka deklaruar për të disatën herë që nëse do të kishte zgjedhje këtë verë në Kosovë, ajo do të dilte jo vetëm forcë e parë, po do të kishte një shtim të votave, por deri në përfundimin e pandemisë është e pamundur të zhvillohen këto zgjedhje, por nga ana tjetër Kosova ka ditët e fundit, javën e fundit ka një menaxhim të mirë dhe pak raste, ka një shtim të rasteve të shëruarve dhe një numër shumë të vogël të rasteve të reja. 4 raste kishte së fundi? 4 raste, një ditë kishte një, pra vazhdojnë akoma të jenë në disi të izoluar apo të jenë në funksion ato orët policore dhe autorizimet dhe ndoshta kjo ka ndikuar në një ulje të madhe të rasteve të reja dhe të atyre që janë të shtruar në infektiv. Po në rajon, si duket situata nga COVID-19, kanë filluar tashmë pothuajse gjitha vendet e rajonit me hapjen? Ka filluar lëvizja, si thuash, e kthimit të jetës qytetarëve në normalitet. Serbia mbrëm në parlament arriti të hiqte gjendjen e jashtëzakonshme, e cila ishte vendosur që në datën 15 mars. Në Serbi tashmë nuk ka më gjendje të jashtëzakonshme për koronavirusin, pasi sipas kryeministres Ana Brnabić, një nga kriteret është që jo më shumë se 5% e popullatës të jetë infektuar me koronavirus dhe duke qenë se Serbia arriti të mos e kaloj këtë 5%, ka qenë një nga kriteret për heqjen e gjendjes jashtëzakonshme dhe kthimi në normalitet, pavarësisht se Serbia vijon të ketë numrin më të madh të infektuarve dhe të viktimave në Ballkan. Ndërkohë nga ana tjetër Greqia vazhdon të ketë shifra optimiste. Ka raste që ka edhe më pak se Shqipëria raste të reja. 0 raste ishin para disa ditësh? Ka ditë që ka 0, ka ditë që nuk e kalon 10-ën, të mendosh është një vend me një popullsi shumë të madhe se Shqipëria. Në fakt dhe media ndërkombëtare i kanë dhënë një jahon të madhe Greqisë si një nga vendet të cilat po e kanë përballuar mjaft mirë epideminë dhe që nga dita e hënë e 4 majit ka një liri totale në Greqi, për sa i përket lëvizjes, kthimit të jetës normale, sigurisht duke ruajtur distancën dhe rregullat, por nuk ka autorizim për të dalë, të gjithë dalin lirshëm dhe nga data 29 qershor do të fillojë liria e grekëve dhe për të shkuar në Prishuj, për të shijuar pushimet, nuk do t'jetë as pak problem për ta, për të shkuar, për të shijuar, pasi në Greqi deri javën e kaluar ishte ndaluar dhe larja në det. Ditën e hënë, më në fund, u lirua edhe fakti për të shijuar jo vetëm diellin, por edhe plazhin, edhe detin, dhe Greqia vijon të jetë optimiste edhe për sezonin turistik. Ka qenë vendi i parë në Bashkimin Evropian, i cili ngriti alarmin në një summit sërish virtual për të patur një mbështetje të Bashkimit Evropian për çeljen e sezonit turistik. Me sa duket, pritshmëritë janë që në një korrik Greqia të
të filloj me vones këtë vit sezonin turistik në një korrik, por duhet një angazhim i madh. Mund të ketë një shtyrje, ndoshta më. Mund të ketë një shtyrje dhe në varësi të motit, por duhet edhe për të parë dhe mbështetjen e liderëve të tjerë të Bashkimit Evropian për një hapje të kufive, qoftë me marrëveshje dypalçe, por përparësi do të ketë hapja e kufirit toksor për Greqinë, sidomos me vendet e Ballkanit, ku pritet që një nga 4 pikat e kalimit kufitar toksor që do të hapë Greqia të para, të fazës parë, do të jetë dhe Kapshtica. Pritet që ky vendim të miratohet në qeveri në ditët në vijim, dhe përveç punëtorëve sezonal shqiptar, të paktën shqiptarët që kanë dëshirë të udhëtojnë dhe të bëjnë pushimet në Greqi, të paktën me makina private nga kufiri toksor, ndoshta përveç kontrolleve që mund të ketë në kufi, mund të realizojnë këtë gjë. Dhe të evitojnë edhe karantinimin 14 ditë pas pushimeve. Sepse nuk do kishte kuptim të karantinoheshin 14 ditë në vajtje dhe 14... Jo, ndoshta atje jo, po kur të kthehen këtu mund t'ju kërkojnë që të karantinohen 14 ditë. Ishte shumë kënaqësi që ishe këngjes me mua në 7:05, një ditë sa më të mbar.